Sigur este Vision Plus, mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në Visionin e pasdites. Ne sot do të ndalemi tek bota e programimit fillimisht, apo edhe fusha e IT siç njihet në tërsi, një botë e pafundme që ecën sigurisht edhe me hapin e kohës, por mbi të gjitha është në sinkron me tregun e punës, pasi është një nga profesionet e cila është më e kërkuar, por edhe paguhet gjithashtu. Dhe nëse ke pasion pikërisht programimin, ne tek kjo do të ndalemi për të dhënë një këshill në lidhje me shkollën e cila të ofron një zhvillim siç duhet dhe mbi të gjitha duke mbi të ruar në treg. Është pikërisht Shkolla Software Development Academy ose siç njihet shkurtimisht SDA, e vetmja shkollë e cila nëpërmjet kurseve të saj bën që të jeni gati për tregun e punës. Ne në pjesën e fundit do të ndalemi edhe tek ajo që ka një rëndësi të veçantë, jo vetëm për të bërë bilancë dhe të gjithë objektivat e vitit 2023, por mbi të gjitha për të kuptuar se çfarë na pret. Do të jemi me Bora Jones, e cila njihet për leximin e letrave tarot. Do të kemi një bisedë me të për të kuptuar se çfarë duhet të presim. Sigurisht ditët festive nuk kanë kaluar ende dhe ne kemi mundësinë që nëpërmjet Geraldina Spozës të jemi ende me atmosferën festive. Ka 28 vite në fakt në tregun shqiptar me një stil të pangatërrueshëm dhe ka arritur që të arredojë në formën e duhur edhe studion e Alpazar. Faleminderit Geraldina Spoza që ndërtoni ëndra. Siç e dini në fakt Visioni i pasdites gjithmonë ka kushtuar një rëndësi të veçantë të rinjve dhe mbi të gjitha atyre të cilët vendosin të qëndrojnë në Shqipëri duke mos u larguar pavarësisht se ato që mund të ofrohen jashtë vendin ton mund të kenë një rëndësi të veçantë. Dhe ne ditën e sotme do të flasim sikurse e tham për një këshill të veçantë që vjen për një shkollë që duhet ta zgjidhni. Është SDA, jo, e cila ka arritur të mbajë shumë të rinj në vendin ton duke i bërë gati për tregun e punës dhe mbi të gjitha për të patur edhe një pagesë siç duhet në Shqipëri. Unë ju prezantoj menjëherë me tre të rinj të cilët patjetër meritojnë edhe mirënjohjen sepse kanë vendosur të rinë në vendin ton duke punuar. Kemi në studio Enkin, e cila është një nga team leaderët në SDA. Mirë se vjen Enkin. Faleminderit, mirë se u gjej. Bran Qitozi po ashtu është një student i cili ka dalë nga SDA, është aktualisht back-end në një kompani programimi. Isha e sakt besoj brenda, po jo? Mirë se vjen, kënaqësi të kemi në studio. Dhe Urma Vasku, e cila është një menaxhere e projekteve teknike, por edhe trajnere në JavaScript në SDA, apo jo? Po, përshëndetje. Mirë se vjen, kënaqësi t'ju kemi të treve në studio, siç e thash, ka një merit të veçantë, fakti që jeni tre të rinj të cilët vjoni të qëndroni në Shqipëri duke dhënë kontributin në fushën e IT-s dhe të programimit. Do doja ta nisja me Enkin, e cila siç e thash punon në SDA dhe besoj që ka një interes veçantë tashmë për fushën e IT-s në tërsi. Pse ndodh kjo? Është ajo që un thash Enkin që përgatiten për tregun e punës dhe ka një kërkesë? Interesi që ka IT-a më së shumti është vërë mbas periudhës së Covidit. Pra në vitin 2020 u vure që ishte një ndër industritë e vetme, një ndër profilet e vetme të cilat nuk pati një kolaps, madje në të kundërt ajo u shumëfishua kërkesa për to, u shumëfishua kërkesa për programues, u shumëfishua kërkesa për produkte të caktuara që ndihmonte njerëzve punën nga shtëpia. Kështu që nga ai moment e mbrapa, normalisht fjala kyç është digitalizimi, çdo gjë në botë momentalisht po shkon drejt digitalizimit, kështu që kërkesa do vazhdojnë edhe të rritën pafund edhe për profile të reja. Jo vetëm këto që aktualisht janë në tregun e IT-s, por që përgjithsisht interesi i të rinjve të paktën që vijnë dhe interesohen në SDA për post të ardhurave që normalisht është një faktor, por nuk është kryesori. Domethënë jemi shumë të lumtur që një ndër arsyet kryesore pse të rinjt zgjidhin ta studiojnë ose të investojnë në IT është pjesa e zhvillimit të tyre profesional. Pra interesohen shumë në njohuri, interesohen në dije dhe interesohen në rritjen e tyre në karrierë dhe në profesion. Ti vetë pse e zgjodhe si fushë? Unë aktualisht në fakt punoj në SDA me pjesën e këshillimit të studentëve që vijnë dhe interesohen për kurset. Kam një profil komplet tjetër, por vetë kam bërë një nga kurset thjesht për të patur një preview të brendshme. Dhe ajo që mua personalisht më ka interesuar është pjesa e asaj çfarë programimi të jep, që është logjika objektive. Pra njerëzit zakonisht janë të ndarë, kanë prirje të ndryshme, jo të gjithë kanë logjikën objektive, por të ndihmojnë në shumë fusha. Pra, ajo që ju sugjeroj zakonisht studentëve, sepse programimi është diçka që ti oj ke ose ke. Domethënë do ta kesh pak me pasion, do ta kesh pak me dëshirë. Dhe nuk e kupton. Dhe duhet të jepet, besoj, sepse nuk është një fushë lehtë. Pikërisht, domethënë vështirësia që ajo ka nuk e bën të mundshme për gjithë. Patjetër që do disiplinë dhe me punë mund të arrihet, por ka raste për shkak që studentët nuk e gjejnë veten në programim. Dhe fakti që kurset tona janë të gjata nuk do të thotë që ajo periudhë shkon dëm. Ti më patjetër fiton diçka nga i gjithë trajnimi që zhvillohet. Është vërtet që është një fushë që më shumë i përshtatet meshkujve, sepse ne kemi dy vajza sot, Brandi është ai i cili e ka zgjedhur dhe e përfaqëson ndoshta edhe fushën e programimit. Ti vet Brand si e ke zgjedhur si fushë dhe si nisi interesimi yt?
Interesimi im pikë së pari pas që kishte një zhvillim shumë të madh, domethënë industria e teknologjisë është gjithandej, nëse ne rrethohemi nga celularë ditë për ditë, atëherë ajo është gjëja më kryesore. Pastaj gjëja e dytë ishte tek me së dan pata pata në takimin e parë pata nëpërmjet një aplikimi që bëra në Instagram, që shkova në website dhe aplikova aty duke dhënë informacionet, emailin e gjitha informacionet të duhura dhe gjë që më dha më shumë, domethënë diçka që më, si ta them, që më tërhoqi, po. Diçka që më tërhoqi më shumë ishte pjesa e ambientit ku unë do studioj dhe do punoja. Unë masi ka shumë për ty, unë e thash, ndoshta ka një mizodërim të meshkujve në këtë fushë, apo nuk është më dhe është ka përcyer. Është ka përcyer. Si fakti që kam dy vajza në studio për të folur për këtë, të regon diçka, apo jo? Në fakt është ka përcyer. Unë duke qenë trajnere tek SDA-ja, madje Brandi është një nga studentët e mi, shikoj dhe ndihem jashtëzakonisht shumë mirë, duke qenë normalisht ndihem shumë mirë që shikoj edhe studente vajza, të cilat janë tashmë kanë interes shumë të madh kundrejt IT-s, janë dhe programuese shumë të mira, kanë dhe një logjikë shumë të mirë, dhe janë shumë korrekte, janë gjatë gjithë kohës të interesuara dhe orientohen më tepër, shikoj që orientohen më tepër nga backendi. Dhe kjo është një gjë akoma për të pasur edhe më tepër, për të ndjerë akoma më tepër krenari, sepse pjesa e backendit është pak më e vështirë kundrejt frontit, kështu që janë shumë mirë. Mirë, ne kur zgjodhëm që të flisnim për SDA-n, unë nisëm pak edhe nga opinioni që kishin vetë studentët, që thoshin që të jep një disiplinë për mënyrën se si duhet të punosh. Do duhet që t'jeni ju të më thoni se si bëhet diferenca me konkurrentët, çfarë ofron SDA? Të pakën nga ana e kurrikulës, kurset dhe trajnimet që ne ofrojmë, janë të plota. Do me thënë që unë full stack me ato termat teknik dhe i ndemojnë studentët që praj shkosa të zjasin 7-8 muaj, prandaj ne i quajmë shkollë. Do me thënë e bënda për bënda dhe ku prezentojmë të studentët e i quajmë një shkollë, nuk është thjesht një kurs. Formimi që studentët marrin në Shqiplot, nis nga bazat çdo gjë, pra çdo kush mund të bëhet pjesë e kursit, qoftë me background nga IT-ja ose jo. Por jep një formim hap pas hapi në të gjitha modulet që zhvillohen, me të cilat më flasit dhe unë më shumë teknikisht, por ajo të paktën çfarë ne ju prezantojmë studentëve është formimi realisht i plot dhe gati për tregun e punës që ata janë në përfundim. Sigurisht fokusohemi në praktik dhe kjo është ajo gjëja që ka më shumë rëndësi në programim dhe me sa unë të paktën feedbacku që kam nga studentët është fakti që në ndryshim nga kurset po i quaj ose trajnimet të ndryshme online po që bëhen, se është e vërtet që na i krahasojnë pak që mund ta bësh atje për free ose për pak më lirë, është e vërtet. Por disiplina që ka brenda SDA-s, trajnerët që të rrinë mbi kokë, të udhëzojnë dhe të ndihmojnë në çdo problematikë që mund të hasësh, është kjo ajo që bën diferencën madhore. Duke qenë se e prek edhe më shumë, më na jep disa detaje si zhvillohet një orë mësimi në SDA dhe ku është fokusi i leksioneve që jepen. E drejt. Atëherë, fillimisht mund të them se programi është goxha i ngjeshur, që do thotë të përfshin, le të supozojmë se ti bën një kurs JavaScripti, apo një kurs Pythoni, apo një kurs Java. Në fakt, në përfundim të këtij kursi, ti nuk del vetëm një Java developer, apo një JavaScript developer, ti del një full stack. Dhe ideja është, si kurse e përmendi Denki, jo vetëm pjesa e programimit që ti të punosh në programim, po ti merr edhe technical skills, edhe soft skills. Pra, përfshihet e gjitha në të. Mund të vizatorojnë të dyja pavarësisht se janë të ndryshme besoj apo jo. Po, patjetër, por dhe i përshtat. Atëherë, në kjo lloj industrie kërkon që shpesh ti jesh në takim me klientët. Dhe njëkohësisht një projekt që të zhvillohet kërkon një analist biznesi. Pra, një analist biznesi duhet të ketë anën e tij teknike, duhet të ketë edhe soft skills, të cilat ti i ke marrë gjatë këtij kursi. Pastaj kemi technical project manager, që do thotë nëse ti di shumë mirë se si funksionon pjesa e programimit, ti fare thjesht mund të dish ta menaxhosh dhe një projekt gjithashtu. Ndërsa në lidhje me detyrat jote në këtë rast, sepse është ajo që ti ushtron. E drejtë, e drejtë. Atëherë gjatë trajnimeve, se çfarë neve bëjmë si trajner dhe unë personalisht, është që dëshiroj që fillimisht studentëve t'ju jap edhe pak pjesën profesionale. Pra, mënyra se si ata sillen në një projekt, mënyra se si ata duhet të lidhen me projektin, mënyra se si duhet të ndërveprojnë me kolegët midis njëri tjetrit, sepse nga një herë studentët mendojnë që të marrësh një projekt duhet ta bësh nga fillimi dhe deri në fund. Por duhet të fillojmë të shpjegojmë. Po, atëherë duhet të ndahet puna, duhet të ndahen tasket, shpjegohen tullet të cilat përdoren gjatë një projekti. Pra, e gjithë kjo pjesa e softit se thua. Pastaj nga ana teknike, çfarë bën fillimisht kemi slajdet, pra PowerPointet të cilat vetë SDA-ja na i ka mundësuar edhe bëhet shpjegimi, le të themi gjatë
unë pjesës së parë të ditës gjithmonë të bëj pjesën e shpjegimit anën teorike dhe më pas pjesën e dytë të ditës vazhdoj me pjesën praktik komplet e gjitha. Mirë po ka disa raste, si për shembull rasti i fundit ku kisha rreth gati 22 student, edhe ishin vërtet student shumë të mirë dhe vinin me backgrounde të ndryshme. Pra studentë të cilët kanë studiuar psikologji, madje kanë pasur shumë studentë farmacisë dhe jam çuditur në fakt. Po, ishte shumë interesante. Madje kisha edhe një vajzë arkitekte dhe që vendosin ta bëjnë si shkollë të dytë. Po, që madje njëra prej tyre kishte ndryruar komplet shkollim. Domethënë nga farmacia kishte pasur dhe farmacisë të saj. Kalovi në një dek tjetër dhe sot punon në Salesforce, pra në pjesën e programimit. E ka gjetur veten. Po, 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 do të thotë shumë mirë. Brand, më trego pak ti, sepse tashmë Hurma po na bën një ndoshta sqarim se si zhvillohet një orë mësimi, ku janë fokuset dhe si ndahet ndoshta edhe përgatitja që jep SDA. Ti vet the që ke bërë një kërkim ndoshta se si të ofrojë mësimi aty dhe çfarë arrije në fund apo jo. Si e bëre përzgjedhjen për SDA? Pikë së pari edhe universiteti, do më thëmë, backgroundi i universitetit që unë po studuaj ishte Business Informatics të epoka, edhe që në Shqip përkthehet informatikë ekonomike, dhe duke qënë se kisha shumë kërkes edhe në projektet që duhet bëja në shkollë, pata guximin për të aplikuar, pra si shtash, të SDA-ja, të protiku, dhe duke qenë dhe kurioz për gjithë pjesën se si gjithë gjërat neve dhe më që aksesojmë ndërtojnë. E ke pasë shkollë kryesore, pra nuk është se ke bërë një shkollë tjetër dhe e ke përzgjedhur më pasë. Po, e kam pasë shkollë kryesore dhe gjithmonë ishte gjithmonë kërkesa llogarisë, domethënë duke bërë projekte dhe vetëm ajo që unë doja të bëja ishte gërshetimi. Pra do thotë duke qenë se po studioja edhe tek kursi, ndërkohë të projektet e kursit ndoshta mund t'ja prezantoja edhe pedagogëve dhe profesorëve të mi si një projekt të cilën unë kam punuar, pa çka se unë kisha punuar me gjithë timin në SDA by Protik. Dhe pas që kjo kishte një sukses, do më thënë edhe në shkollë, duke qënë se dje, do më dhe rezultate dollën okej, dollën shumë të mira, dhe pas që edhe duke kërkuar më shumë, pra jo vetëm pjesa duke shkuar në kurs, sepse sakrificë në qëse ti do shkosh në kurs gjdo fundjavë, sepse kështu është skeduli vetë së dasë, bëj protik, që e bën kursin gjatë fundjavës, sepse nuk doj që të pengoj gjatë ditë e javës që mund të kesh shkollë ose mund të kesh punë. Dhe kjo ishte një nga, dhe më thënë, një nga ato që alternativet që së daja jepte dhe ishte shumë fitim përruse dhe me shumë benefit dhe për mua që po studia në ato kohë. Do të kuptoj edhe diçka nga Enki në fakt, bashkë do flasim Enki, sepse besoj ka dhe disa kritere për të hyrë në shkollë si ndahet dhe si përcaktohen ata të cilë ndoshta mund të kenë një aftësi të caktuar për të futur aty? Paraprakisht ne normalisht komunikojmë në telefon me personat sepse dihet që gjithë kanë skedulat e tyre, janë të zënë edhe gjitha këto merat, që japim informacionin fillestar. Takimi që ne bëjmë me studentët, që është face to face gjithmonë në zyrat tona, është më shumë për të kuptuar prirjet e tyre. Pra nuk ka një kriter për aftësitë apo për background apo për njohuri teknike që ti duhet kesh, por ka një kriter shumë të theksuar fillimisht për gjuhën e huaj, për anglishtin që kompanitë e kërkojnë, sepse në përgjithësi të gjithë studentët që përfundojnë kurset zakonisht punojnë me kompani international. Punojnë me paga international, me kushte international, pra kjo është, po them, me që se u prek pak në pjesën e parë, arsyeja pse të rinë zgjedhin që të qëndrojnë në Shqipëri, sepse po i gjejnë kushtet që mund gjejnë jashtë në vendin e tyre. Dhe një nga gjërat pastaj që unë shikoj që është pak subjektive, në fakt, po unë thjesht jam mësuar duke qenë se kam kohë në SDA dhe i lexoj deri diku këtë pjesë të njerëzve, është pak ajo pjesa e mënyrës se si logjikojnë gjërat. Pra është ajo që përmenda në fillim, logjika objektive, qëllimi që ata kanë në fund dhe kjo është ajo pjesa ku ne i ndajmë kurset dhe ju sugjerojmë atë që ju përshtatet, sepse njerëzit vinë, unë kam dëgjuar nga brande që dua të bëj Java, por ndërkati nuk i përshtatet Java dhe nuk mund tjetë ndoshta... Pra ju edhe i këshiloni në një farë formë se qëfar i përshtatet më së shumë ti. Por ma, më sjerodhe diçka, sepse mënyra se ju flisni, po më bënë edhe mua të kemi interes për të ardhur të këtë ndoshta si një shkollë të dytë. Qëfar aftësie duhet ketë një programues për të ushtruar si profesion? Unë shpesh ju them edhe studentve, ju them se shefi një për shembull ka studiuar arkitekturë, mirë po i ka një kompani programimi, i cili është dhe vetë programues. Është e vërtet që pjesa e backgroundit nuk është
mandatorë, si tu që ti duhet kesh studuar IT, se s'bën dhe ti duhet jesh në këtë fushë. Mirë po, problemi që ndronë që në momentin që ata vinë të këneve, neve dhe duhet ju sugjerojmë, sepse ata nuk din se në qëfar gjuhë, ka dëgjuar Python, por nuk e din saktësisht se qëfar është. Dhe ka profilet të ndryshme, duke i referuar dhe shkollës, për shembull, në studentës i të kanë studuar ekonomikun, neve ju, pa tjetër, ju sugjerojmë pjesën e Pythonit, sepse mund përshtatet shumë mirë me data analysis, për shembull, e cila është diçka shumë e kërkusme, dhe shumë pak ka personat të cilët janë të kësaj fushë në Shqipëri. Pra, fillimisht neve shikojmë dhe pjesën se sa të motivuar janë dhe se sa interes kanë kundrejt teknologjisë. Kjo është një pjesë të cilën ne, edhe ne si trajner, e shtymë akoma më tepër gjatë trajnimit që neve bëjmë, pra duke e motivuar, sepse programimi ka ato fazat ku herë funksionon, herë nuk funksionon dhe ti demotivohesh. Mirë po, duke futur projekte, duke parë projekte reale se çfarë ata bëjnë, atëherë ndihen edhe më mirë dhe vetë motivohen një kohësisht. Kështu që pjesa e motivimit është shumë e rëndësishme dhe interesi kundrejt teknologjisë akoma më tepër e rëndësishme. Tani duhet të dëgjoj Brandin sepse është studenti së DAS, ka qenë student aty dhe mbase mund të më tregoj më qartë se cilat janë vështirësitë që hasen, sepse vajzat po flasin sigurisht në mënyrë pozitive dhe tregojnë atë që është e mira e gjithë kësaj gjë, por besoj ka dhe vështirësitë veta, duke qenë se për të dalë profesionist duhet të ketë një investim nga ana e studentëve, apo jo, si funksionon këtë drejtim? Kjo funksionon të në përmjet, si sash, dhe më të takmi i parë me drejtorin e SDA Bajprotik, ka qenë para 3 viteve, 2 viteve, dhe në ato kohë, si sash, dhe më thënë isha në fillim të karrierës, dhe student të në universitet, dhe e vetëme gjë që ishte në ato moment, ishte që të mjeptin pa tjetër një ofertë të mirë. Duke qenë se pata, dhe më thënë, dhe këtë pjesën që isha student, ato më dhanë një ofertë shumë të mirë për të filluar kursin e parë, Java, dhe rash dakord, dhe më thënë, ato ko, dhe pata, dhe më thënë, atë fillimin tim në atë pjesë, sepse e quaja si investim për veten time, pa çka se po e kapsha dhe në ko, sepse ishte koha që neve, ishte koha dhe karantinës edhe kishte shumë kërkesa, kishte pa fund kërkesa për programuaz dhe unë e pashtë të dhe... Pra, edhe puna e pavarur ka një rol të rëndësishëm, duhet thëmë për t'i përshtatur pak, apo jo? Po, po. Ishte të lidhura me njëra tjetër? Puna pavarur është kryesore për këtë fushë, në që se do vi koha që, okej, do jesh një kurs, dhe mas gjithë asaj dite, ti do mësosh shumë gjëra, do mësosh nga aja të zhëja, dhe më thënë zhëj gjëtë mundshme, ti po nuk e praktikove në shpi ose vetë, pra si që, sepse programimi një gjëtë mirë dhe një gjëtë keqe ka, që ti 24 orë dhe jesh në punë, nuk ose ke shpëtim. Kështu që kjo është, dhe më thënë e gjitha, kështu që do s'do, duhet praktikove shumë, duhet t'i apësh forca, duhet dish, si që ta edhe, zysha që në këtë rast gjithmonë është ajo pjesa sepse nuk do dalin gjitha me sukses. Ka shumë pjesë që ti do ngecësh, do kalosh shumë pengesa për të kaluar aty ku je edhe për një presje. Nga një urë që ke marrë nga SDA, sa të lehtë ke patur për të hyrë në tregun e punës, duke patur parasysh që ti thua që edhe punët e pavarura gjatë procesit kanë qenë nevojshme. Dihet, suporti kryesor ka qenë nga kursi, domethënë nuk e mohoj sepse dhe në procesin se si aplikova për punën që kam tani të kompanija IntelliCare, që është një kompanija amerikane, Nurse Healthcare, që do thotë për infermeri në shëndetit dhe kujdesin në shëndetit. Gjithë kjo pjesa, kursi SDA Bajprotik, më kanë ndihmuar në pjesën e aplikimit që tek intervista, që tek krijimi një profili LinkedIn, si, dhe shumë faktorë të tjerë, dhe më thënë që kishte lidhje edhe me pjesën e lidhjes me HR-in e kompanisë që punoj sot. Dhe duke qenë se në atë moment, në atë kohë, kam qenë duke u futur edhe te kursi i dytë, ishte urgjente për ta aplikuar në punë, sepse duhet i nxirësha vetë ato investimin. Pa tjetër. Si të gjithë të rinë, në fakt. Ka njësë në 2020 më nesë, apo ka marrë kursin e tretë. Ka bërë tre kurset të ndryshme tek SDA-ja, thjesht për të
kompletuar të profilin e ti. Mirë, kjo është një shembull suksesi, kështu që ndaj që në nisje thash, jeni të rinj të cilët duhen marrë shembull, sepse përveç se keni zgjedhur vendin tonë dhe me njëri jeni përshtatur në tregun e punës. Unë do doja në fakt që nga regjia na ndihmonin pak me foton e faqes së webit për të kuptuar edhe si funksionon dhe ti jeni që do na shpjegosh se si bëhet procesi i aplikimit. Është kjo apo jo? Jemi duke e ndjekur në ekran, kjo është faqa ku mund të aplikohet. Shpjegojmë pak hapa për ta bërë edhe më të qartë për ata që duan të aplikojnë. Po, kjo është faqe jonë zyrtare. Ne aktualisht kemi ende aktive ofertën e promos që nga festat e fundvitit, pra deri në 15 janar për gjithë regjistrimet që bëhen, ka një discount që aplikohet për post bursave që studentët marrin nga ADF-ja. Dhe në fakt butonat e aplikimit në faqe janë të ndryshme në varësi të asaj çfarë studentët duan dinë. Pra ka një aplikim nëse duan të aplikojnë për bursa, duke gjetur veten në kategorinë e bursave që ofrohen. Ka një aplikim nëse duan një këshillim karriere që vinë flasin me mua në këtë rast për të dhënë një form asaj çfarë ata duan të bëjnë, bazuar tek ajo çfarë kanë bërë deri tani, qoftë studim apo eksperjenca pune apo gjëra të kësaj natyre. Dhe kanë pastaj aplikimet e drejtë për drejta, nëse kanë shumë të qartë se çfarë teknologji duan të zgjedhin, ku mund të zgjedhin që ne për momentin kemi kurse Java, Python dhe JavaScript që hapen në janar, mund të zgjedhin drejt për drejt një prej tyre, ne i telefonojmë për procedurat, vim bi regjistrimin dhe pastaj vazhdohet me pjesën e kurset. Ajo që Brandi përmendi në fakt pjesën e punësimit është një nga hapat që ne kemi për studentët. Pra kemi departament caktuar të career advising që i quajmë pas përfundimit të kurset. Pra që studentët bëhen gati për tregun e punës, me profilin e LinkedInit, me CV-n e tyre që ka një format të caktuar për developers, për CV. Dhe më pas, SDA-ja mundohet të bëja dhe referimin drejt tregut të punës. Pra studentët në bazë të atësaj çfarë kanë mësuar, i kanë gati edhe lidhjet në një farë forme, duke qenë se e kanë të përgatitur edhe dosjen që duhet po, në këtë rast. Po, pikërisht, ne kemi kompani ndryshme me të cilat bashkëpunojmë ose që të paktën kemi këto lidhje që marrin studentët tan, kështu që e kemi pak më thjesht që edhe studentët i ndihmojmë që të gjejnë veten e tyre, por edhe kompanitë në të njëjtën kohë ju mbushim në thonjë za atë nevojë që ka momentalisht për programues, sepse realisht tregu shqiptar ka shumë nevojë. Do të ka shumë pritje për investime të reja nga kompanitë tuaja, por që nuk e gjejnë veten për shkak të mungesës së tregut. Është një gjë shumë e mirë, duhet thënë. Urma, duke qenë se unë e thashë në nisje që tregu i IT-s patjetër që ka vend për ata të cilët duan të futen në këtë fushë dhe pagesat besoj që janë të mira. Do doja që të jepnim ndoshta edhe një mesazh për ata të rinj, të cilët e kanë dëshirën për të futur qoftë edhe për programim, por edhe për fusha të tjera të detajuara që ju na inseruat pak më parë, por kanë një lloj stepje sepse ndoshta e konsiderojnë si të vështirë apo jo. Po, e drejt. Në fakt doja të shoja diçka tek pjesa e punësimit. Në fakt unë jam një nga ato trajnerët e cila kam tashmë sugjeruar dhe tashmë janë në punë tre nga studentët e mi. Dy prej tyre i kam marrë në kompani ku unë aktualisht punoja asaj kohë, tani jo më, por ata janë aty, janë të certifikuar, vazhdojnë punojnë si programues, kështu që shpeshherë dhe ne trajnuesit vet i sugjerojmë studentët tanë nëpër kompanitë ku neve punojnë. Pra, jo vetëm tregu, por edhe vet kompanitë ku neve punojmë. Unë absolutisht do të thoja të gjithë studentëve, po jo vetëm studentë, sepse unë kam pasur dhe mosha 30 e si për 40 dhe pak më tepër. Pak më duket e çuditshme kur Brandi të thotë zyrë, sepse ju jeni të gjithë të rinj. Po, e drejtë, në fakt më duket akoma më çuditshme kur kam 40 vjet dhe më thon zysh, edhe në një sikletose më them, okay, më mirë ne. Po, kjo duan ta bëjnë si shkollë të dytë, siç e thon. Po, është e kuptueshme. Po, e drejtë. Pra, kjo është një fushë e ardhmes. Kjo është një unë shpeshherë e quaj një zbavitje truri. Edhe shpeshherë kur gjatë kohës që unë punoj si menaxher projektesh, shpesh hyj në kod dhe kodoj, them, prit një herë se tani ka ardhur koha fizikulturës. Pra, ju them të gjithëve që të gjithë duhet të orientohen drejt teknologjisë, kjo është e ardhmja dhe absolutisht nuk duhet të hezitojnë. Mjafton që të jenë të motivuar, nuk ka rëndësi pjesa e backgroundit, ajo është diçka e cila do të mësohet gradualisht. Të gjithë neve dhe ne që kemi vite që programojmë, gjatë gjithë kohës jemi duke mësuar gjëra të reja. Gjatë gjithë kohës ne zhvendosemi projekt pas projekti dhe çdo projekt ka një gjuhë tjetër programuese. Pra do të thotë që dhe neve vetë që jemi trajner, dhe neve jemi student for life, pra student gjatë gjithë kohës. Duhet gjithmonë ta vetoni, unë nuk e thash më kohë që në nisje në fakt që edhe ju jeni në hapin e kohës gjithmonë sepse jeni në sinkron me tregun e punës dhe atë çfarë kërkohet, por edhe duke ruajtur njohuri sepse tregu ecën, por edhe njohuritë që duhet të ketë fusha e IT-s besoj. Ishte shumë kënaqësi që ty kisha në studio dhe me të gjitha për të folur për SDA-n që duket se je përgatitjen e durë dhe mbi të gjitha krijon edhe lidhjet me tregun e punës që në Shqipëri dihen vështirësitë që janë. Ju falenderoj shumë. Faleminderit. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, në këtë moment do të bëjmë një shkëputje publicitare, rikthehemi vetëm pas pak, qëndroni me ne.